Përshëndetje, jam Adelaida Bushi. Kjo është video ku do të përshkruaj rezultatet e programit Get Your Ease, të krijuar nga mjeshtri Justin Golci. Jam në ditën e 25 të programit dhe ndjehem totalisht e liruar nga të gjitha shqetësimet që u kam përshkruar në videon e parë. Madje mund të them se të gjitha shqetësimet më janë zhdukur që në përfundim të javës së dytë. Shqetësimet që unë kam pasur kanë qenë dhimbje koke, ndjesi dhe mendime negative, ankth, atak paniku, mungesë përqendrimi, frika e të ndenjurit vetëm, emocione negative dhe pa motiv për jetën. Dhimbja e kokës më është zhdukur totalisht dhe nuk e kam më fare. Ndjesitë dhe mendimet negative gjithashtu janë zhdukur, madje jam shumë pozitive dhe e motivuar për të ardhmen. Kuptohet që ankthi nuk është më pjesë e jetës time, madje kur kam situata stresuese, çuditem se si po e përballoj shumë mirë çdo gjë. Përqendrimi im ka ardhur në një nivel më shumë se sa optimal, këtë e vëre në një memori më të mirë dhe në një elaborim të mendimeve të reja. Kuptohet që ataket e panikut janë zhdukur, nuk kam të frikë të rri vetëm, madje nëse dua jam e aftë që të dal dhe një xhiro natën pa problem. Në lidhje me emocionet ndjehem shumë më mirë, gjithçka është shumë më pozitive brenda meje. Mund të them se ky program nuk më ka ndihmuar vetëm që të largoj të gjitha shqetësimet që unë kam pasur prej vitesh, por më ka falur një rritje të emocioneve të mia, të mendimeve të bukura për të ardhmen, madje më ka bërë të kaloj edhe probleme të cilat nuk kanë lidhje me ankthin, si për shembull përmirësimi i cilësisë së gjumit, një përmbushje më e madhe e brendshme, dashuri më e madhe për veten, vetbesim të lartë etj. Jam shumë e lumtur që kam gjetur një zgjidhje pas kaq shumë vitesh vuajtje.